Jemi rikthyer në Reze Dielli në Bima dhe Shëndeti me doktor Ylli Merjan. Sot do të trajtojmë një tematikë që pret le themi një audiencë të gjerë, bëhet fjalë për laringitin tek fëmijët, kur ne duam që të kujdesemi në kushtet e shtëpisë për këtë fenomen. Mirë se erdhe doktor, kënaqësi që jemi zotë të hënë. Mirë se u gjej. Është një gjendje shëndetësore e cila prek shumë fëmijë dhe duam që përmes kushteve të shtëpisë, përmes mjeteve natyrale, ti ndihmojmë ata prindër të kujdesen për këtë gjendje shëndetësore tek fëmijët e tyre. Fillimisht duke nisur me atë shpjegim se çfarë është laringiti. Po. Pra, kjo ishte një formë laringiti. Ose ka plot njerëz që bëjnë edhe me zi e pastrojnë atë. Por këtu jemi në kategorinë e të rriturve. Ai fëmija i vogël, për shkak që mund të jetë 1 vjeç, 2, disa muajsh, 3 vjeç, 5 e kështu me radhë, ka një tjetër pamje, ka një tjetër veçori. Në fillim atij sikur i ngjirret zëri, sikur don që të gëlltisi diçka, po ka vështirësi në gëlltitje, mundet po të jetë fëmijë i vogël ta çoj dorën këtu ku ka të ndezin në pjesën e hyrjes së laringut. Pra, ka ca shenja të parat që neve po ta krahasoj me një ditë ose dy ditë më para, ky është një informacion ndryshe. Kjo është një gjendje ndryshe e fëmijës. Atëherë, qoftë këto ngjirrjet e zërit dhe ky sikur po e kruan sepse diçka sikur e çerr në fyt, qoftë ajo që me zor gëlltitet, qoftë një frymarrje me vështirësi, qoftë një katarr për shembull, si ato zhurmat e fokave këshu e me radhë, janë shenjat para lajmëruese se ky fëmi, ata hapsiren që është tek laringu, është, si thuash, pjesa fundore e gjuhës, deri sa fillon trakeja që të zbresi poshtë në mushkri. Dhe kjo si zonë këtu, për shumë, ka këto kordat e zërit, po ka edhe dy pjesë cilat, kur ne gëlltisim ushqim, ato mbyllen, që të pengojnë këtë kalimin, si thuash, të ushqimit në rrugët e frymarrjes. Pra, është një hapësirë shumë e vogël, por problematikat, nëse nuk do t'i kuptojmë, nëse nuk do t'a dëgjojmë mirë fëmijën, mundet që t'jenë deri në serioze. Pra, harrojmë që do ketë frymarrje me vështirësi, harrojmë që mundet të na nxjerrë një sekrecion me gjak, por mund vemi tek ajo që fëmia i jep e merr dhe nuk mbushet dot me frymë. Dhe atëherë prindi nuk di nga të shkoj dhe i turet spitalit me urgjensë. Pra, po t'i kuptojmë këto shenja, që në momentin e parë që ky e ka këtë vështirësin në gëlltitje, e ka vështirësin në frymarrje dhe po t'a dëgjojmë neve, këtu tek gjoksi, a i nuk është i qetë në vetë vete, po ka një vështirësin, një zëri, po, ka nga jërë si dy zëra në të folur, atëherë është momenti që të ndërhyjmë që në dy ditët e para, kur ky mund ketë, le themi atë momentin që një infekcion viral që mund ketë hyrë në rrugët e frymarrjes, të filloj atë ciklin e shumimit të ti. Si shkaktohet laringiti? Si arrim në këtë gjendje? Po. Kemi dëgjuar shpesh që vendosni një shall kur është ftohtë, sepse kjo pjesa e përparme e qafës duhet të jetë gjithmonë e ngrohtë, sidomos tek fëmijët, sepse agjentët, patogjentët e jashtëm ndikojnë dhe është pjesë delikate, po ka dhe shkaktar të tjerë apo jo? Më së pari janë këto rrymat e ftohta që do të na hyjnë në hundë. Hunda është një hapësirë e cila ka dy funksione, e para e ngrohtë ajrin, e dyta në mukozën e saj ngjiten patogjenët e jashtëm, kryesisht viruset, dhe ato atrofizohen aty, dalin përsëri jashtë. Por, kur kjo gjë nuk harrihet në pjesën e brendshme, jemi fiks për temën sot, për laringitin. Jemi fiks për temën, po, atëherë, kur kjo gjëndje nuk zgjidhet, nuk kapet në kohë, fëmia mundet që të ketë problematika të tjera. Pra, shkojmë drejt përkeqësimit të situatës, ose do të futemi në atë valën, ose në atë fazën, si themi që ky ajri i ftohtë, që ka hyrë në rrugët e frymarrjes, në pjesën e laringut, na ka filluar që të na ngjisi këto viruset, dhe këto po aktivizohen në trupin tonë. Si thuash, e gënjejnë trupin, hyjnë
në bashkëpunim e të dhe ato si kur duan të bashkjetojnë e të shumohen. Dhe që nga ky moment që ne kuptojmë diçka ndryshe, duhet ta mbrojmë me vërtet fëmijën me shall, ose që kur të kuptojmë që shikoj luhatjet e shpeshta të temperaturës, si të këto ditë siç kanë qenë. Si këto ditë siç kanë qenë këtu, është mirë që ne fëmijën ta mbulojmë atë shallin. Por nuk është vetëm kjo. Nga njëherë, nga padia, ne mund ta vrasim fëmijën në kuptimin fiziologjik që ti nxisim si thua një laringit. Për shembull, është ftohtë jashtë dhe ne mbajmë dhomën në një temperaturë afërsisht të lartë, 35, 40, ndërkohë që jashtë mund të jetë 15. 15 ose më pak. Çfarë bën ajri? Ajri fillon që të thahet. Por ne kemi dy ambiente tashmë. Njëri është shumë i ngrohtë ajri i dhomës, që është me një lagështir, le të themi, 45-50%, dhe nëse na ka vatë mendja që ta spërkatim pak dyshemen për shembull, ose të vëmë ndonjë enë që të vloj me ujë thjesht mbi sobë, nga njëherë ose ndonjë çaj bimor do të ishte pra shumë e rëndësishme, sa herë që ndezim kondicionerin dhe kur jashtë është ftohtë, gjithmonë të lagështojmë pak ajrin sepse thahet nga kondicioneri. Kjo është ajo po themi, apo jo gjithmonë duke nëse do të nxjerrim me kondicioner, unë do të theksoja këtë gjë. Në momentin e parë, në minutin e parë që kondicioneri fillon të nxjerrit të punojë atë ajrin e ngrohtë, është mirë të hapim derën ose dritaren në mënyrë që ato pluhura, grinca që mund të ketë mbledhur kjo pajisje, të çlirojnë, të dalin jashtë, të fluturojnë. Në momentin e dytë është mirë që ne të marrim për shembull dhe të përdorim ndonjë çaj bimor, ta vëmë të vlojë pak mbi sobë, në mënyrë që të aromatizojmë dhomën dhe ta dezinfektojmë atë. Dhe ta lagështojmë nëse është tharë nga... Po lagështohet, por edhe parfumoset, si themi. Po. Edhe ne e parfumojmë atë, e bëjmë një deodorant, po të themi, me ekualipsin dhe dafinën ose dhe me menten. Pra një nga këto ose dy nga këto bim dhe do të jenë me të vërtet shpëtimtare të situatës. Pra qoftë ajri i rrymat e ftohta, qoftë rrymat e nxehta dhe të thata pa lagështues ajri, mundet që të na bëjnë shkas për këtë tharjen e fytit të laringut. Po kjo është vetëm një ranë. Shkaktarët më kryesor të kësaj sëmundje që mund të preki, le të themi, 15-20% të fëmijëve në një sezon të caktuar, po më të shumtit janë viruset. Pra, janë ato adenoviruset që shkaktojnë grip. Po. Gjitha këto. Por mundet të kemi edhe të virusin sincicial të pneumonis, atë që i jep si thua një vështirësi më të madhe të rrugëve të frymarrjes, por mund të jetë edhe ky virusi i influencës. Pra, le të mos mundohemi që ne të gjejmë kush ishte emrin e virusit, po të themi duhet të mbrohemi nga viruset. Kjo është më kryesorja. Mandej, nëse do të vemi tek bakteriet, që hera herës, por më pak japin inflamacion të laringut dhe mandej ato të kapin traken dhe bronket dhe të depërtojnë në për alveola, bronket mandej mund të në japin temperatur, sekrecione me gjak, e kështu me radhë. Pra, nëse ne do t'ju lëshojmë teren këtyre patogjenve, këta do të në e vështirësojnë situatën. Nëse ne kapim në kohë, zgjidhja e fenomenit është brenda 3-5 ditëve dhe pa impulse, amplituda të larta. Kur thoni e kapim në kohë, duke njohur shenja dhe duke dëgjuar shenjat e trupit të parat, të fëmia, të cilat janë kolla, vështirësia në frymarrje, kjo ngjyrja ose ky zëri? Ngjyrja është ajo disfonia. Ne dëgjojmë një ngjyrë zëri të fëmijës ndryshe nga disa ditë më para. Ka qenë i pastër zëri i qëruar dhe sot sikur ka një ndryshim. Kjo ndryshesë e timbrit të zërit
duhet t'ia vrasi vesh i nënës ose babait ose kjo, të dyve. Kjo ndryshim i zërit vjen edhe nga ai qaramë intensitet i lartë, siç ndodh tek fëmijët dhe pas një dite ose pas dy ditësh kanë këtë zërin e ngjirur edhe. Ose po të kemi një fëmijë të vogël për shembull, edhe nëna i jep shumë qumësht, mund të na vi edhe nga të vjellët. Mund të na vi edhe nëse ne i japim për shembull ndonjë medikament farmaceutik, si për t'i çliruar rrugët e frymarrjes dhe ky mund të ma irritoj pjesën e laringut. Pra ka disa faktor, por këto faktor nuk më çojnë tek temperatura. Nuk na çojnë tek ajo që sikur ai fëmia u mbyt kështu dhe ngopet me frym, ose ne i japim ushqimin dhe ai nuk e don ose nuk e kalon dot këtu te pjesa e laringut, e kalon me shumë vështirësi. Pra ne duhet na bëj përshtypje, pse nuk ushqet, pse nuk e kalon lirshëm ushqimin. Pra ky është momenti që prindi duhet të fillojë të reagojë, të marrë kthesën. Ta ndihmojmë fëmijën që cikli mos të na zgjasi më shumë se 3-4 ditë. Sepse ato grumbullohen dhe kalojnë pastaj në faza më të avancuara të laringitit, duke shkaktuar, fillojnë pastaj temperatura, fillojnë apo jemi në fazën pa filluar temperatura, në këto shenjat e para. Jemi shenjat e para nuk kanë temperaturë, jo, nuk jep fare. Do t'i japi atë sikur ka ferra në gryk, sikur diçka e pengon fëmijën, edhe vështirësia në frymarrje. Kjo shoqëruar me temperaturë do thotë që ka edhe një infeksion tjetër bakterial. Jo, do të mendojmë që ky virus që ka hyrë në rrugët e frymarrjes, ky virus që tashmë këtu tek pjesa e laringut po më jep një disfoni, një si dy zërësh ose një zë të ngjirur të qerur, këtu jemi në fazën e parë. Po përparuam tutje, po filloj që ky të nxjerrë sekrecionet. Edhe mandej këto sekrecione, si thua, le të kenë ngjyrë, ndoshta edhe në një ngjyrë gjaku, se në kapilar i gjakut të pjesën nga sforcimet, mund të jetë çar, tregon që situata po përkeqësohet. Atëherë, ky prind nuk është më në gjendje që ta zgjidhë këtë situatë në kushtet e shtëpisë. Pra, po, dakord, kur vjen ajo faza që prindi e çon fëmijën për vizitë, pra që kanë kaluar disa ditë ndoshta dhe i kalon këto simptoma të përparojnë. Qoftë duke shpresuar që është diçka njëftor, një ngjirje zëri se ka qarë, apo nga tresat të tila, që do njëherë prindrit, jo se i neglizhojnë me qëllim, por që presin nga dita ditë... Gjithmonë themi nga padia. Nga padia, presin nga dita ditë përmirësohet. Nga padia, se mund të themi nga neglizhenca, nga pakujdesia. Asnjëherë, po ai nuk e di që aty brenda, në atë kutinë magjike që janë këto kordat e zërit, ku është pjesa e hyrjes për tek trakea poshtë e rrugëve të ajrit, atëherë ai nuk kupton se çfarë mund të ketë ndodhur aty brenda. Po thotë, he mos e po e kalon. Nuk mund ta kaloj pa u ndihmuar. Pra, është si thua, po të bëjmë krahasim vulgar, e kemi çuar fëmijën në këmbë dhe ecën, edhe aty sikur po i merren mend e po bie. Ne duhet t'japim dorën që ta çojmë. Kjo dhënie dore, them unë, është për shembull, si do t'ja mbajmë fytin të zbutur, të ëmbëlsuar, si do bëjmë që kjo edhe sikur të jetë, le të themi, një bakter, po e quajmë, një mykoplazm. Atëherë, kjo mykoplazm pneumoniane e rrugëve të mushkërisë që mundet të më ketë bërë një përkeqësim, një gryrje të mukozës së brendshme të laringut, për të mos ta lënë që të përparoj, atëhere, shkojmë tek mjeku, me çfarë mund të na ndihmojë ai, por në ditët e para, unë jam interesuar edhe në vendet e tjera, sidomos Suedi, Norvegji, po edhe në shtetet tjera nuk ju japin antibiotik. E, se këtu doja të ndalesh, që mjeku gjëja e parë që të jep është një antibiotik, minimalisht 5 ditë, 7 apo 10, gjë që ndoshta krijon ato efektet e tjera anësore që lë antibiotiku. Po, sikur të themi, sikur të jetë mykoplazm, sikur të jetë kjo ledia anana, sikur të jetë ndonjë tjetër, për shembull, ndonjë klamidia e kështu me radhë, këto mund të duan ndonjë antibiotik të lehtë. Por në momentet e para, unë do thoshja, nëna duhet të ndihmojë fëmijën dhe ne do t'i tregojmë se si më vonë. Nëse kjo nuk është në gjendje, atëherë edhe mjeku nuk do t'i japë ndonjë antibiotik të fortë, do t'i japë një të lehtë, por ajo do të armatoset, si thua, me dije, me njohuri, që si nëna në të ardhmen, se ajo mund t'jetë nën për herë të parë, për shembull. Si kjo të di, të mbroj fëmijën nga këto sulmet
virale që do të tjenë në vazhdimësi. Në vazhdimësi. Ose mos, edhe bakteriale, mykoplazm, klamidia, kusht do të ledja nana, nuk ka rëndësi. Mjafton që kjo të kuptoj atë disfonin, atë ndryshimin e ngjyrës së zërit, dhe me njëherë kjo duhet të ndikoj mbi fëmijën. Po puna e parshme, mos pihet duhar në dhomë. Tymi duharit asaj do i bëj keq. Puna e dytë, mund të presim një qep për shembull, ta presim e ta lëmë në dhomë, diku në një kënd aty. Çfarë veti shkakton? Ajo na mbledh bakteriet, pastron ajrin. Por mundet që ne të zihemi për shembull, nuk kushton asgjë. Mbi sobë, ne të vëmë pak gjethe ekualipsi, 4-5 gjethe, 4-5 gjethe dafin, dhe të aromatizohet dhoma. Këto me pakta do mështojnë lagështirën në ajer. Heqim këtë djegjen e fytit. Me dyta, ato do kapin bakterje, të cilat bashkojnë bashkë dhe bie në dysheme. Me një larje të dyshemes një herë ose dy herë në ditë, ja si i hoqim këto rreziqe që ne kemi janë rreth e përqarkë në mjedis. Dhe mandej, kjo mamaja duhet që fytin e fëmijës ta mbaj sa më të zbutur. Pra, kjo i thahet dhe na çirret zëri, na ngjirret, e kjo e mban me diçka të zbutur. Është ndjesia diçka e si rërë në fyt ose si gërvishtje. Po, sa ta kuptoj ose sa fëmia ti thot sikur kam diçka këtu, atëherë neve marrim masat paraprake. Për shembull, po mund t'i japim. Dimë e parë, pra që t'i japim fëmijës në këto kushte. Po, në këto kushte ne ju rekomandojmë më së miri këto gjëra. Për shembull, mund të marrim pak ekstrakt balsamik, ja japim dhe ati zbutin fytin, por nuk është vetëm zbutje. Kjo është plot me antioksidant dhe përmban në brendësi substanca kimike të marra nga bimët dhe nga lulje e basanit që janë edhe antivirale edhe antibakteriale. Një lukë kafeji, një lukë gjele, sa do tjetë doza? Gjithmonë varësi nga mosha, a i mund tjetë për shëmbëll 5 muesh, 6 muesh. Neve çfarë bëjmë në këtë rast, se është fëmijë shumë i vogël, i luem gjoksin, një masaj, po. Një masaj, i luem brinjët, shpatullat, dhe masajin mundet që t'ja bëjmë me këtë ekstraktin balsamik, ku më shumë do t'a përdorim si zbutës dhe transmitues, dhe në të mund të hedhim 3-4 pika vajdafine. Brenda, tek dora, kur do të bëjmë masajin? Në qoftë se ky është i voçkël fare, ne do të marrim një lukë çaj për shumë me vajnë ekstraktit balsamik, ose vaj basani, ose prap një vaj ulliri. Dhe në të do të hedhim, po të jeti vogël fare, 3-4 muesh, 3 pika vaj dafine. Dhe vaj dafines, kur ky të mbështillet, këtu tek gjoksi, do filloj që ti nxjerrë këto avujt e esencial të dafines. Atëhere, këto do më fillojnë që të ma mbajnë fytin të zbutur. Veç kësaja, i luim edhe pak hundën këtu. Për frymarjen e qetë. Për frymarjen, dhe ja u mor një mas e parë. Masa e dytë, heqim duhanin, pra nëse dikush pi duhan në shtëpi, duhet i themi, duhet ta pi të rrallja. Në fakt, sot ka balkon, ka ambiente, në fakt, në ambientet e shtëpisë, se besoj se... Vazhdojë më tutje, vëm këto bimët, për shëmbull, ose mente, ose ekualips, ose dafin, ose nene gjik, ose borzilok, ose rigon. Pra kemi një bim neve në kushte shtëpije. Të cilat, ose kanelën, ose karafilin. Pra një bim, dhe përdorë si një deodorant për të parfumosur dhomën dhe për ta dizinfektuar atë. Tjetër, mbrojmë fëmin pasi kemi vendosur këtë ekstraktin balsamik, e mbrojmë nga rrymat e ftohtë të ajrit. I japim nga ky ekstrakti balsamik dhe mund të shtojmë në të një ose dy pika vajdafine tërë ditën në një lukë çaj dhe i japim nga pak, nga pak, nga pak. Dhe neve, jo vetëm që ambajmë pjesën e laringut shumë të zbutur, por është ai momenti që ne kemi ndihmuar fëmijën që trupi i tij plus ndihmën tonë të vrasim, të luftojmë smundjen. Pra, ja u bën disa gjëra të pakta në masë, por shumë të fuqishme për të goditur mbi virusin. Pasi do filloj, sistemi imunitar i fëmijës do filloj që të... Nga ana tjetër duhet të forcojmë edhe sistemin imunitar. Pa tjetër, këto që japim ne janë, edhe për ta ndihmuar, po edhe ja rrisim pak e nga pak sistemin imunitar.
por përsëri do të vazhdojë mëtutje. Pra, kjo ishte një fazë e parë. Një fazë tjetër e dytë është kjo. Ka një enzim, lizozima, e cila ndodhet tek qumshti i gomaricës, por ndodhet edhe të disa produkte shtazore. Letë marim të bardhën e vezës. Vezë, pa tjetër, dhe që kulosi në natyrë. Kjo ka përqindje të mirë të lizozimës, që do të thotë, neve mund të arrahim një vezë, mund të hedhim pak mjalt, e përzim, pra rahim të bardhën, kryohet ajo masa e shkumës së bardhë, po, hedhim pak mjalt, shumë pak, sidomos në qovë se është një vjeqe, poshtë, hedhim pak sheqerë. Edhe 2 vjeç mund t'i shtojmë shumë pak mjalt, ose përsëri mbajmi tek sheqeri. Dhe po tjetë më i rritur, atëhere, deri në një lugë kafe ose një lugë qaj mjalt, ja japim këtë vezën të patrajtuar në temperaturë. Sepse... Vetëm të bardhën me mjalt. Të bardhën, po edhe të verdhën. Edhe të verdhën. Shko, e verdha e mban të zbutur fytin, e ndihmon në rigenerimin e ti. Ndërsa, kjo e bardha që përmban këtë enzimën të quajtur lizozim, bën një mrekulli në organizëm. Kjo lufton, pra juturet këtyre viruseve ose bakterjeve dhe i azgjeson ato. Dhe njëkohësisht rrit sistemin imunitar që edhe sistemi imunitar i trupit, pra këto limfocitet, kryesisht limfocitet tav, të bëhen më aktive dhe t'i gllaburojnë këto viruse ose bakterje që kanë hyrë në organizëm. Pra ja edhe një mënyrë tjetër, që neve me një produkt, pra me një vezë të pazier, harim një mrekulli në organizëm. Një luftim për së gjashtë. Një luftim, pra, e ndihmojmë më së shumë të fëmijën. Por, për sëri, nuk ndalemi vetëm e kaqë. Atëhere... Sepse ajo nuk diskutohet që brënda ditës nuk mund të zhdukim të gjitha simptomat e një gjëndjet po, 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 caktuar. Sigurisht. Që do të luftojmë me të gjitha mjetet e mundshme. Pra, ne kemi filluar tashmë të frenojmë, të paksojmë, shtimin e kolonive të virusit, ose shtimin e bakterjeve. I cili, kur hyrë në organizëm, gjenë ato kushtet përshtatshme dhe shumohet. Po, shumohet dhe na e pastaj problematika të tjera. Mund të mjapi alveola të gjakosura, mund të mjapi bronke të acaruara, e këshumë e radhë. Temperaturat tjera. Dhe këto ne do të na duhet që të merremi më pas pastaj të rikuperojmë pasojat e këti laringiti. Por, le të themi që nuk harim atje nëse ne bëjmë këto masa paraprake. Atere, çfarë mund të bëhet tjetër? Nëse ky është fëmijë i vogël, për shumë, le të ngelimi poshtë një vjeqit. Atere, dhe kur kemi vendosur këtë, mund të ngrohim napa, ose tek reflektori, ose tek soba, i provojmë tek faqa, është e nxehtë, apo është e ngrohtë, po na i djeg faqe, nuk ja vendosim. Po, kur është e ngrohtë, këto napat, ne mund t'ja vendosim tek gjoksi, nga brinjët dhe nga shpatullat. Dikur nënat vendosin atë leshin e palarë. Kjo ishte mrekulli, do më thënë ajo lanolina e leshit, ishte zbutse e pa diskutuar e këtyre laringiteve. Ose ajri që thithë në një kope me dhenë, për shumë, dikur kam dëgjuar që përdorëshe si terapi. Është tamam, ajo është tamam një aromoterapi, do më thënë ato... Delet kanë ngrën gjatë ditës maj, bari dhe lule. Dhe gjatë procesit fermentimit, ato nëzjerin nga ajri asgjë tjetër, veç se ato grimca të këtyre mikroelementve që janë ndodhur në të gjitha ato lulet dhe detyrimisht edhe në organizmin e njeriut. Të ti përsiti për mes ajrit. Po, pa tjetër, janë si një aromoterapi e mrekullueshme. Por ne le themi në kushet e shtëpis. Atere, vendosja këti vajt, për shëmbull, të ekstraktit balsamik, ose thjesht nëse kemi vajt dafine, një pik këtu të kunda, dhe një ose dy pika në goj, të shoqëruar me shumë pak vaj ulliri, nëse nuk kemi nga këto të dy përbërësit e tjerë, përsëri është një çlirim i rrugëve të sipërmet frymarrjes, që do të thotë, pjesa e skuqur e laringut, po më shërohet. Pra, shkurtojmë ciklin dhe ullim atë shkallën e nuk shkojmë të temperaturat 38.5, 39 e pa një pastaj 20. Që në detyrojmë të marim masa atë tjera. Nuk do të shkojmë më të gjakosja, sepse edhe si kur kytë të ketë, për shëmëll,
tendencë për gjakosje. Kur themi ekstrakti balsamik, ka në përbërje të tij ca substanca kimike, ka të vitaminën K e cila mbyll plagë dhe rigjeneron plagë. Okay. Do të vazhdojmë me të tjera trajtime alternative naturale në kushtet e shtëpisë me produkte bimore, më njëherë pas të rikthehemi pas publicitetit për t'u ndihmuar edhe fëmijët më të rritur, ndoshta edhe në konsumimin e produkteve gjatë ditës, se si do t'i ndihmojmë ata pa kaluar në gjendje më të agravuara. Rikthehemi pas publicitetit. Rikthehemi me doktor Ylli Merja, në fakt sapo liruam edhe në rrugët e frymarrjes me propolisin me rigon, për të treguar rrugë të tjera natyrale se si mund të luftojmë laringitin apo gjendje të tjera të tilla shëndetësore të përafërta kur fëmijët i shfaqin ato simptoma, siç është ngjyra e zërit, ajo kolla, shqetësime të tjera që lidhen me parehatin në frymëmarrje e të tjera të tjera, po tregojmë disa alternativa të ndryshme, por përpara se të vazhdojmë doktor, kemi nga klinika juaj Jehona Gjanën dhe ajo është një nën në pritje të ëmbël, e cila na tregon një formulë të aromaterapisë, në mos gaboj apo jo? Po, po, pra si mundet të përdorim ose të shfrytëzojmë ato pajisjet që madhëmendja të gjithë i kanë në përshtypje. I kanë marrë masa duke qenë se si jemi luftë me viruset për parfumosjen e dhomave dhe le ta shikojmë. Është shumë pak sekonda. Po. E ndjekim bashkë. Niki, përshëndetje doktor nga studio. Ne sot do të realizojmë aerosolin në kushte shtëpie. Si fillim ne te kena kemi hedhur një nuk gjelë me ujë dhe baza janë vajrat esenciali datinës edhe vaj e kualiksin. Vaj datinës, nga këtë vaj marim 2-3 pita dhe hedhim në e, i cili përmban mentolin, andimon shumë mirë në hapjen të vëtë zumarit, që të son kohën, ullë temperaturën, të këmirë, dhe vaj e kualiksi, po ashtu marim 2-3 pita, i hedhim brënda në e, shërben si antibakterial dhe antiseptiki fuqishëm, hap rrugë të frymarrjes, pastron shumë mirë sinuset nga infeksionet të ndryshme. Bashkimi i këtyre dy vajrave na largon shumë mirë dhe insektet në shtëpi. Ju përshëndesim nga Klinika Merja, mirëpafshim. Falenderojmë edhe Jehonën, pra një mënyrë shumë e thjeshtë dhe e shpejtë se si gjithkush në shtëpi mund të veprojë në këto kushte, jo vetëm për fëmijët, po për gjithë familjen faktikisht, për të sjellë atë aromaterapinë në kushtet e shtëpisë. Për të vazhduar, tani me ndihma të tjera alternative për këto simptoma të laringitit. Çajrat për shembull, ushqimet që duhet të konsumohet. Patjetër. Pra, un thash e para është pastrimi i ajrit dhe aromatizimi i tij. Si mund të bëjmë në kushte shtëpie për shembull, sikur të përfitojnë jo vetëm të gjithë familjarët, po ai që është më i smur të ndihmohet kështu që në momentet e para në shkallën maksimale të ndihmës. Le të fillojmë kështu. Marim për shembull 3-4 gjethe ekualipsi ose 5 nëse dhoma është e madhe dhe po kaq edhe gjethe dafine. I hedhim në një tenxhere, aftësisht në 1 litër ujë, e marrim për shembull dhe e lëm 15-20 minuta që ajo le të vlojë këtu. Herë mund ta fikim sobën, herë ta lëm dhe të mbajmë fëmijën për shembull mbi këto shtëllunga avulli që ngrihen, mund ta mbajmë edhe gjysmë metër larg. Nëse është fëmijë 2-3 vjeç, ne mund t'i themi, shiko, kapi këto topat e ajrit dhe futi në hund, edhe atë ta kthejmë atë si në lojë. Pra, sa lart duhet të qëndrojë dhe kjo pjesa e avullit jo është dhe jo më pak se 40 cm. Okay. Sepse avulli këtu ngrihet në 100-105 gradë dhe aty te hunda le të vi për shembull 45-50, gati me pak më lart se temperatura e dhomës. Në këtë mënyrë ne nuk djegim pjesën e laringut, por e dezinfektojmë atë. Mund ta mbajmë 10-12 minuta mbi këtë ajrin lart, fëmia le të luajë kështu me këto shtëllungat e avullit, ose mund ta bëjmë edhe me ato pajisje si aerosol, por edhe në këto raste fëmin duhet ta mbajmë pak më distancë, lart, po. Sepse aty në grykën e daljes, ajo përqindja, si thua, e vajrave esenciale, qoftë linalolit për shembull, qoftë mentolit, por përdorim ekualipsin se ka të ekualiptolin i cili zgjeron me njëherë rrugët e frymarrjes, sidomos ato bronkiolat, rrugët më të vogla, dhe dezinfektojmë që të hapësira e kavitetit të hundës, pjesën poshtë të faringut, edhe deri trakeja e bronket e kshumerat. Pra, bëjmë një dezinfektim, por bëjmë edhe një mbrojtje.
Kjo është shumë e rëndësishme për neve. Qartë. Që kjo gjë, për shembull, ky avull që ngrihet në dhomë, të më bëjë që edhe kur fëmia lua në dhomë ose është i shtrirë në krevat, ky të marrë një trajtim që të mbetet fyti sa më i zbutur. Mund ta marrim përsëri këtë tenxherën. Ta çojmë tek dhoma që do të flerë fëmia dhe hedhim për shembull në të një lugë çaj ose kafe me limontos. Dhe mbush një dy lugë çaj me sodën e bukës. I marr këto për shembull, e vë tenxherën në një kënd të dhomës, nuk ka rëndësi, hedhim limontozin të parin dhe pastaj sodën e bukës të dytën. Krijohet një reaksion. Do të vëmë re patjetër që ky reaksion do më çlirohet me një, si thuash, me një lumë të tërë mikro bulzash aty fillohet dhe patjetër mikroelementësh që ngrihen në ajër. Pra, edhe dhoma ku do të flërë fëmija tashmë është e dizinfektuar. Pra, ky deodorant që ne krijuam kushton 0 lekë dhe efektet përfituese janë shumë të mëdhaja. Super, një mënyrë tjetër. Pra, në të dy dhomat fëmija do në flërë në një ambient të pastër dhe të dezinfektuar. Ky është, si thuash, hapi i parë. Hapi i dytë, ka plot nëna që nuk din ta vënë fëmijën përballë një ngroseje dhe t'i ngrohin gjoksin, brinjët dhe shpatullat. Kjo është, si thuash, shumë herë më e mirë se një antibiotik. Dhe do të na qetësoj edhe fërkimi pastaj me. Do të na qetësoj kollën, si thuash, brenda 2-3 minutave. Që kur ne jemi këtu tek ngrosja, pasi një shkaktar tjetër i këtyre skuqeve të fytit, i këtyre ngjirrjeve të zërit, janë edhe le të themi ftohjet muskulare. Në veçanti këta fëmijë, unë kur i kam pyetur nënat për këmbët, i urin të ftohta, por e unë e vëre, thot, akull të ftohta, thot, edhe pse ja kam veshur. Po pikërisht, pra, këto ftohje këmbësh na çojnë tek ato çirrjet e zërit dhe fillimi i skuqjes së laringitit. Pra, ngrohim gjoksin, brinjët, shpatullat, duke qenë 40 deri 45 cm larg një reflektori. Nëse kemi sobë, i qëndrojmë akoma më larg, e kështu me radhë. Nëse kemi ndonjë xhak, është mrekulli, pra, kthejmë shpinën nga xhaku, ngrohemi dhe masazhohemi tash. Nëse kemi vajin balsamik, është i mrekullueshëm, ose tek vaj balsamik, ose tek ekstrakti, mund të hedhim 5-6 pika vaj dafine. Pasi të jetë nxehur trupi? Pasi të fillon trupi sikur skuqet pak. E kjo është momenti që ne i kalojmë vajin, të mos na digjet lëkura e fëmijës, duhet ta ruajmë mirë, prandaj thash distanca. Distanca. Edhe nxehtësia, edhe vaji pastaj. Vaji është mbrojtës, e shpërndan këtë nxehtësinë dhe fillon që lëkura ta thithi këtë në brendësi dhe mandejt jemi të bindur që kjo do t'i afrohet cipës së mushkrive dhe këtu te qafa kur ta lyejmë ne, kjo do të na shërbejë si një zbutës dhe rigjenerues i skuqeve të laringut. Pra, kjo ngrohje në një distancë 40-45-50, në varësi edhe nga fortësia e saj, bëhet një herë në darkë, e mbështjellim fëmijën dhe e vëmë në krevat. Pra, mbas ngrohjes ai të mbështjellet që trupi i tij të jetë ngrohtë dhe ato avujt që do të çlirohet, nuk do na qëndroj vaj dafinës i ngjitur për rrobat, jo, t'jeni të bindur, ato do të çlirohen kështu si shtëllunga, dhe kjo një pjesë të mirë të tyre e kap me hund. Pa. Plus ne që kemi lyer dhe hundën pak me këtë vaj, është e gjitha dhe ajo aroma që lë. Është një ndihmës shumë e madhe që ne japim. Pra, ky le të quhet ose të konsiderohet si hapi i dytë. Hapi i tretë, duhet të përgatisim një çaj në kusht e shtëpie. Ne po të flasim kështu. Kemi disa bim që unë i quaj heronjt e heshtur të shpëtimit të fëmijëve. Nga viruset, bakteriet, nga i ftohti e kështu me radhë. Po cilat janë këto, le të themi, që ne nuk i njohim? Për shembull, nëse do të shikojmë lulen e shtogut, frutin e shtogut, gjingjerin, që mund të hedhim një copë gjingjer tek ky çaj që mund të bëjmë, dhe le të vemi tek një tjetër me të vërtet hero i heshtur, trëndafili i shkëmbit. Atëhere, këto janë antivirale të fuqishme dhe rigjenerues, fuqizues të përgjithshëm të trupit. Për këtë çajin nuk është se kemi folur shpejt. Ky trëndafili i shkëmbit, po. Trëndafili mali, ndryshe? Trëndafili mali, ose cistus incastus, për shembull, po ta shohim me kështu.
po më mjafton që ne të shkruajmë trëndafili shkëmit ose trëndafili malit në internet dhe del kjo. Mjafton të shkruajmë cistus in casus, e emri latinisht të ti emri shkencor, dhe del një trëndafil me 4 petale, me një ngjyrë rozë, por që nuk ka aromë. Si kjo në figurë? Aman, kjo është një ndërbimet më të fuqishme antivirale dhe i jep trupit një energji të brendshme dhe një forcë. Pra, këto bim që neve kemi në kushtet e shtëpisë, mjafton sikur qoftë edhe dy prej tyre, po e quajmë frutin e shtogut me dafinën, po le themi frutin e shtogut me pak rigon, ose fruti i shtogut, ose lulja e shtogut, ose dafina me pak karafil dhe kanel. Mjafton që ne të fusim, si thua, në këtë tenxhere për të zier, në këtë një gotë ujë, për shembull, afërsisht ne të hedhim një lugë gjysmë gjelle. Ose, nëse do t'i kemi, kështu për shemb, të shpërndara, po le të themi pak lule basani, pak një fije ndoshta. 2-3 gjethe dafine, dhe nëse do të kemi këtë trëndafilin e malit të shkëmbit, ne të marrim afërsisht, le të hedhim një gjysmë lugë gjelle. Ja u përgatit një çaj bimor, dhe këtë nuk do t'i japim fëmijës, le të jetë ai edhe 5 vjeç. Nuk është ideja që unë të martë, japë këtë çajnë dhe këtë atinë. Po gjatë ditës do të konsumohet. Ne do t'ja ndajmë, për shëmbull, në qovë se a ishë fëmi 5 muajsh, unë do t'i hedhë nga pak. Do t'i hedhë, për shëmbull, një filxhan kafe, dhe do t'ja japë qik, si kur t'a mbaroj tërë para ditën. Te këj filxhani kafe, së më kam hedhë edhe 2 pika propolis. Edhe këj është antiviral më vete dhe shumë i fuqishëm. Dhe a bëjmë keq, jo, fëmija duhet a pi 50 ml ujë. Atëherë unë këtë ja jap një çaj. Plus këto masat e mbrojtjes nga jashtë, ja e kaluam këtë viroz. Dhe nuk do i turem në spitalit që sigurisht nënat të jenë të bindura. Gjithmonë duke u veja të jenë atë ambientin, fëmija do marrë edhe ca bakterie të tjera, edhe ca viroza të tjera. Se një tjetër ka qenë me një smundje dhe dojë marri kjo në përmjet ullët. Sistemi imunitar është i kompromentuar në këtë virus? është i ullët i këti që ka arritur në këtë gjëndje. Dhe mund që ta bëjmë edhe më keqë. Mund të pësojmë në i sarsë aty të mbetemi. Pra, mbajtja në ambient të ngrotë dhe të lagështuar ambientin, bën që fëmija këtë situatë ta kaloj me sukses. Pa u vështirësuar fare. Qartë. Ky çaj mund të jepet 2 deri në 3 filxhana kafe në ditë. Flasim për fëmijët e vegjël, për më të rriturit, ne mund të bëjmë për shembull 3 filxhana çaj, një 5 vjeç, një 7, një 10 e kështu me radhë, dhe nuk do të hedhim më 2 pika sa i dhamë atij fëmijës 1 vjeç. Por ja bëjmë, nëse ky është 5 vjeç, ne hedhim 3 herë nga 6 pika. Nëse është 7 vjeç, 3 herë nga 7, 8 pika. Pra e shtojmë çik dozën, sepse ky po i afrohet moshës së një të rriturit. E për më të rriturit pastaj kuptohet hedhim 10-12 pika, nuk ka asnjë problem dhe çaji shkon deri në 150 ml. Pra, kjo është një mbrojtje shumë e mirë e fëmijës. Dhe tash le të vemi tek pjesa e fytit që edhe kti mund t'i rrije thatë, e ashpërsuar dhe si thua si me ato ferrat që fëmija... Si gërvishtje, si rërë, ose si ndjenim këtë kur ishte Covid-i. Po, atëherë, ashtu fillonte. Ekstrakti balsamik dhe antiseptiku bimor mundet që të na japin me vërtet një çlirim të rrugëve të frymarrjes dhe një zbutje të tyre. Por, nëse do ta marrim për shembull një antiseptik bimor, ne ju themi shpesh nënave, sikur dorën e saj ajo ta bëj me këtë dhe t'ja mbaj këtu afër hundës një 2-3 minuta, ne godasim me këto valet kështu të mbushura, të ngopura me këto avuj që në fillim mund të avrasi pak për shëmbull ky aeri i alkoolit për shëmbull. Kjo në fakt është një, themi, produkt i cili duhet mbahet në çantë, kam përshtypjen, me gjithë këto viruse, duke u mbrojtur sa po takon dikë që mund të jetë dhe infektuar. Pa tjetër, dhe është një gjë e mbrekullueshme, pa tjetër, çliron, dhe sidomos në ato raste kur njeri mbetet pa frymë kështu, çliron me njëherë rrugët e frymarrjes dhe u jep atë elasticitetin që ato të mbushen me ajër dhe të nxjerrin ajrin. Kjo, si thua, është një shpëtimtare, sa herë që fëmia mund të mbetet sikur smerë do të frymë. I sprucojmë këtu drejt për së drejti në hundë dhe në gojë, një ose dy spruco, dhe fëmia pa diskutim
Ne kemi vënë re tek plot njerëz që vinë dhe na falenderojnë, thotë shumë faleminderit. Ky sikur më dha jetë fëmijës. Pra, e përdorim këtë 5 herë, 6 herë, 7 herë nga një spruco afër këtu. Ose të deportojmë dhe ja mbajmë hund dorën dhe hundën të mbështjellë me dorën tonë, ose nga një çik mund t'ja sprucojmë këtu, i mbrojmë sytë që të mos na vejë kjo pjesa tek sytë dhe ja sprucojmë çik këtu goj hund në mënyrë që t'i bëjmë një sulm mbi virozat ose bakteret që mund të jenë në gojë, në gjuhë dhe në pjesën e laringut. Ndërsa vajin zbutës, sikur t'ia japim për shembull fëmijëve të vegjël një lugë kafe në ditë, po, atë ekstraktin balsamik, po, sikur t'i japim një lugë kafe në ditë, po a kemi mundësi që t'ia ndajmë 5-6 herë gjatë ditës, do të bëjmë një mrekulli, sepse e mbajmë këtë fytin të mbrojtur, të zbutur, edhe trupi i fëmijës bëhet aktiv, luftarak mbi sëmundjen. Por do të respektojmë këto dozat. Për shembull, për fëmijët e vegjël fare, tër ditën një lugë kafe. Mamaja mund të hedhë nga një qikë edhe në atë ushqimin që ha fëmija, nga 7-8 pika, nga 2 pika propolis, dhe neve e rrisin imunitetin e fëmijës. Për më të rriturit vaj, një lugë? Për më të rriturit edhe 2 lugë çaj në ditë të bëhet, nuk ka asë një problematikë. Por mund të ndahet edhe kjo gjatë ditës. Vaj i dafinës, që mund të vendoset drejt për së drejti në hundi, një pikë, lagi molzat e gishit, i luim hundën në hyrje dhe mundet ju hedhin fëmijëve nga një pikë në gojë, ose e bëjmë pak vaj, për shembull, vaj ullirin, kusht e shtëpije, gjysmë lugë kafe, një pikë vaj dafine dhe e jap ta pi. Qartë. Në këto kushte, fëmija çdo situatë e ka përcen lehtësisht. Pastaj për ushqime, ndonjë supë ngrohtë, ushqime që duhet i largohen. Ne kemi përmendur për shembull atë supën e pulës, po. Pasi dhe kjo ka një antibiotik, atë... Dhe mos të lukura që ne po, kemi shpikuar. Tjetër, po, atë bacil tracinën që ndihmon dhe është antivirale dhe bakteriale, po ndihmon në shtimin e oreksit të fëmive. Qfar mund të hedhim të një supë fëmijësh, për shumë? Qfar do loj të jetë supa? Unë do t'i thoshja nënës, mos i kurse pak qep të kuqe dhe pak gjingjer, ose kur kemi pjatën e fëmijës për shembull mbi tavolinë dhe kemi gati për t'i dhënë ushqimin, marrim nga ky xhinxheri, si thuash, një çerek lugë kafe për një fëmijë deri në 2 vjeç. Gjysëm lugë kafe për një fëmijë nga 2 deri në 5. Pra e shtojmë këtë sasinë e xhinxherit, mund ta bëjmë një lugë kafe të shesht për ata fëmijë që janë nga 5 deri në 12 vjeç, duke e shtuar nga një qik që të vemi tek luga e kafes e plot. Do të vëmë re që ky xhinxheri e mban këtë pjesën e laringut të zbutur 4-5 orë, sikur ky fëmijë nuk ka asnjë lloj sëmundje. Por ne do marrim masa mbrojtëse për të. Mund t'i theksojmë edhe një diçka tjetër nënave, mund të na çohet fëmia në mëngjes, kështu themi ne, u bë qiqër, ky u bë i shëndetshëm. Pas kaloj... të kërkimit për balë ngrohjes, po, pas ekstraktit vajtë dafinës. Po, me 2-3 ditë të para, pa diskutim, fëmija është plumë, themin, e vrapon, është, thua ti, e ka përceu. Akoma është shumë shpejt që themi e ka përceu. Këtë fëmi, nata, e ka bërë që ky të rigjenerohet. Por akoma ato viruset dhe bakteret janë të gjalla në trupin e ti, ato veprojnë. Kjo është e para, do më thë ne ndihmuam. E dyta, vetë sistemi imunitari ti, dhe gjëndra mbi veshkore ka prodhuar kortizolin dhe ky i jep energji në mëngjes dhe ky mund të na gënjej neve, thon prindit, më gënjeu fëmia. Nuk na gënjeu fëmia, ka qenë kortizoli ai që i arrit imunitetin, e bën më aktiv, më të gjallë dhe ne themi, oh, kaloi, jo, smundja është aty, viruset janë aty brenda, bakteriet mund të jenë aty dhe nëse ne i lëmë në heshtje, ato shpërthejnë shumë orë, dhe pasaj do të vemi me urgjencë pasaj tek mjeku. Dhe të vimë më të forta, po si do të vazhdoj, pra do të vazhdoj disa ditë të tëra, pra mirë është shkëputim nga këto trajtime. 10 ditë deri në 12 ditë. Të vazhdoj, asgjë nuk është. Ajo lyerja mund të bëhet 2-3 net për shkak kështu me këtë vaj. Ndërsa në ushqim e çamë gjeti mua ti hedh fëmis një lugë kafe po e quaj me ekstraktin balsamik.
ti hedh një gjysmë lugë kafe me ginger në pjatë. Asnjë gjë keqe. Ti jap në një shurup, për shembull, po të themi një çik pluhur kanelle. Mjafton që unë ti jap diçka për të rritur imunitetin. Unë pash një fëmijë të vogël, ajo pinte çaj gjatë ditës, po me çfarë? Lule shtoku dhe dy gjethe dafine. Në dy kombinime, si thamë, ose çaj trëndafil mali për një fëmijë tjetër, me dafinën apo me frutin e shtoku. Kush është më i fuqishëm? Lule apo fruti i shtokut? Nëse të përdoren të dyja? Më i mirë për shembull është fruti i shtokut, por nëse fëmia nuk e pëlqen se vjen pak si i rënd, atëherë mund të marrim të gërshetojmë lulen e shtokut për shembull, ndoshta me lulen e blirit të kuq ose lulen e shtokut me dafinën. Shkojnë këto me kombinacione të tjera. E aq më mirë nëse kemi këtë trëndafilin e malit. Cistus benedictus është i mrekullueshëm. Të falenderojmë, doktor, për gjitha këshillat që na dhe sot. Besoj se i kemi ndihmuar shumë nënat, domos nënat e reja, për këto gjendje me të cilat përballen tek fëmijët e tyre me simptomat e ftohjes, të laringitit. E vetme gjë dhe këshill që të fundit të duam të japim është që të dëgjojmë me vëmendje shenjat, simptomat, çdo shqetësim që ka fëmia, padyshim, dhe të vazhdohet kjo e themi kur popullore në kushtet e shtëpisë në mënyrë që ta ndihmojmë sa më shpejt atë. Të falenderoj edhe një herë, të uroj javë të mbarë. Më duket se merita ju takon juve, reportit në veçantë dhe ju, sepse ju jepni një kontribut shumë të mirë në edukimin shëndetësor të qytetarit. Faleminderit me ndihmën tuaj dhe me përkushtimin e jashtëzakonshëm që ju keni, me pasionin që keni për këtë punë. Ne ju falenderojmë, këtu ka përfunduar rrezja për ditën e sotme, vim nesër me të tjera tema në studion tonë të bukur. Ju përshëndesim.